Po, javën e kaluar isha në Bruxelles, kam pasur takime të shkëlqyeshme me komisionerin Han dhe komisionerin Avramopoulos, gjithashtu edhe me kryetarin e Komisionit për Punë të Jashtme, zotin McAllister, dhe eurodeputet dhe shumë takime të tjera. E veçanta e këtyre takimeve që i përmenda është se çdo kund kemi marrë për krajen për rrugën tonë integruese. Gjithashtu mesazhi im që u kam dhënë këtyre zyrtarëve ka qenë se Kosova duhet ta ketë perspektivën e qartë të integrimit. Pra ne duhet të shohim pas MSA-s. Nuk duhet të jetë MSA-ja qëllimi ynë i vetëm, por ne duhet të shohim pas MSA-s se çka tjetër. Dhe ajo çka tjetër për neve është antarësimi në Bashkimin Evropian, rruga e qartë, perspektiva e qartë për Kosovën, sepse nuk ka Evropa nuk është e plotë pa vendet e Ballkanit Perëndimor dhe me këtë kuptohet edhe pa Kosovën, sepse Kosova nuk ka alternativë tjetër dhe qëllimi ynë kryesor i gjitha institucioneve apo edhe ndoshta edhe i vetmi qëllim ku njëra ndër të vetme qëllime ku kemi në konsensus nacional është integrimi euroatlantik. Dhe këtu sa i përket portofolit tim, pra është objektiv për cilën nuk ka kompromis për neve. E dinë si, për shkak të mos njohjes së Kosovës nga Serbia dhe Bosnia e Hercegovina, ne po prodhuesit tonë, kompanitë tona, nuk po kanë qasje të lirë, dhe me thënë, në tregun e rajonit. Dhe shumë shpesh madhrat tona kanë pritur me ditë në përkufi, deri sa i kemi zhbllokuar dhe gjitha këto. Dhe unë e shoh këto jo si zëvendësim, të bashkimit evropian, jo si zëvendësim të procesit të integrimit evropian, por si diçka që ndërko ju lehtëson të gjitha vendeve që të hecin për para në zhvillimin ekonomik. Pra, si, duhet të shihet si diçka pozitive, por gjithashtu këtë porosi e kam bartur edhe në forumet të tjera ku kemi pasur takime, që nuk duhet shihet si zëvendësim i procesit të integrimit evropian, pra për shtetet e Ballkanit Perëndimor. Ne duhet të shikojmë mënyrat se si ti promovojmë bizneset tona sa më shumë. Dhe me thonë, si shtet, duhet gjithmonë të kujdesme që ta promovojmë interesin tonë. Dhe me thonë, interesi ju nacional është kuptohet që kompani tona të kena të aftësin konkurueset. Na, tani, si ta bëjmë këtë, kuptohet që edhe këtu institucione duhet të shikojmë edhe qoftë me politika mbështetëse, përkrase, qoftë edhe me në koordinim me Bashkimin Evropian, por duhet të ndërmarim hapa konkret që t'i pregadisim edhe kompanitë tona. E kuptoj shqetësimin e tyre dhe mendoj se në çfarëdo iniciative kuptohet që duhet të jemi të kujdesshëm që interesin ton edhe në MSA apo edhe çdo kund tjetër, edhe në marrëveshjet e tregtisë që i kemi negociuar me vendet e ndryshme, interesi i kompanive dhe i ta quaj ashtu i sektorit ekonomik, por gjithë sektorëve tjerë, duhet të jetë primar. Dhe këtë duhet sigurohemi edhe sa më shumë që shkon për para këj proces i zonës ekonomikët përbash, edhe këtu duhet të jemi të vëmendshëm që interesi i kompanive tona të jetë prioritet. Plani i qeverisë përkatësisht objektivat e integrimit evropian janë, edhe këtë kemi bërë shumë të qartë në këtë plan të qeverisë, pra sa i përket integrimeve evropiane, është që ne të kandidojmë për statusin e kandidatit deri në fund të vitit 2018. Mirë po, dhe ta marrim statusin e vendit kandidat deri në 2020. Si do qoftë, edhe pse kjo është ambicioze, unë mendoj se në qoftë se kemi të gjithë vullnet politik për kushtim të ministrive, të institucioneve, populatën tonë, vendin tonë, të vogël mund të akthejmë në potencial, pra që ti ndërmarim, ti përshpejtojmë reformat dhe ti prodhojmë rezultate që na nevojiten. Gjithashtu një gjë që duhet të nënkuptohet është se nuk mund të aplikojmë për statusin e kandidatit nëse ne nuk arrim progres në procesin e erës, nëse nuk arrim proces në marveshjen apo implementimin e marveshjes të MSA-s. Pra, dy këto procese, ne duhet të shfrytëzojmë në funksion të progresit ton të gjithë mbarshëm,
dhe të reformave të ndërmuara dhe gjitha këto, në funksion të aplikimit për statusin e kandidatit. Pra nuk mundemi të aplikojmë nëse nuk prodhojmë rezultate, nëse nuk e ndërtojmë momentumin që Kosova është gati, Kosova është e përkushtuar, dhe edhe me punë ta dëshmojmë se ne me të vërtet jemi të përkushtuar. Pra këtë do ta bëjmë në koordinim të ngushtë edhe me institucionet e Bashkimit Evropian, gjithashtu edhe të spektrit politik brenda Kosovës, ajo po se po, dhe vendeve kyqe, vendimarrëse në Bashkimin Evropian. Pra duhet bëhet një koordinim i plotë. Këtu gjithashtu më duhet të theksoj rëndësin e konsensusit nacional dhe përkrajen e gjitha partive politike, qofë në parlament, kur janë reforma të votohen ligjet e ndryshme, presim ndryshimi legislacionit, parafrimi i legislacionit me atë të Bashkimit Evropian, që është një ndër kriteret kyqe, na nevojitet ky konsensus nacional. Dhe kemi fatin që u dëshmua edhe me ratifikimin e marrëveshjes SIPA javë më parë në parlament, u demonstrua se fatmirësisht ky konsensus nacional për integrimin evropian ende vazhdon, sepse marrëveshja IPA u votua nga të gjitha partitë, qoftë opozitë, qoftë pozitë, për çka dhe i falenderoj ato për krahjen e madhe që na dhanë. Faleminderit.